Në fakt, ju le utrim për thoni që ka pas të mbjetuar të tjerë prej ati rasti që më pas janë ekzekutu përmes... Janë kry për herë dytë, ata dhe i kanë djekë, po tash me ta që kanë do nuk e dhim, adhen, të më hoj, i kanë mytë, po... Do të të janë djekë edhe personat të cilet kanë qenë brenda të gjallë. Po. Por, që kanë dodhi pas taj, kur ju dollet bashkë me të mbjetuar të tjerë? Shkuma në kohëtën e tretë, me lumën, se peja të ujt i shesh shumë ku jënë të vendëst. Edhe... Tane unë aty fillua nonën, se nonën nuk e poshën e, adhen. Dhe të ti i pe veç vlezrit që kam dik? Po, njën e vla e poshë e kesh... Patra u këtë. Po tani nonën e lëpsha. Është shumë e kuptushme, Leutrim. Po flasim për një situatë shumë të ndishme. Po tani lumë jam nështë me muar, Benita, Nesë, se në lëpësha nonë, në kojësha, tani kur e shku ma petë hinë më dhëmëna, që të ku ka ndodhë masokra. E këqëshëm, i qëshëm, shtë, trupat edhe në... Edhe... Tani dhe tha... Lumëja tha tremë, tha do të me dorë në qëtarë, se ata vishë fillun me ordhë këte. Jo, nuk arretë të tashin hinë, në? Jo. Me që i kom pothë minë aty që i ka rëvë bumë, ja kështu e fishektet dhe më hongë. Aty hongë, shumë e të mërshme. Bilia, kështu e atërën e gjogu, të hale kur e kujtej, kështu dhe më hongë që më qatë shumë. Por me gjithatë lezërit arritët me i po? Po, dhe më hongë atonë që i kërë rëvë dhove në madhe kërë rëvë këtë. Kur jam quë në, aty ja kom prej krytë këtë. E ju kësh pas bubë. Por, Leutrim, unë thashtë që ju keni qeni vogël, për sa keni qeni vedishëm, sa keni pas qarë që po ndodhë një luft në vendin të ujë, edhe që ju duhet funksiononi në qëfar do rrethane që ju sjell jeta? Se di që thujnë se ju t'i tha qenë atë fëqin dhe më honë, tani dhe më honë, lumi tha që trem tha duhet me dorë që tharë se i në banua dhe i ka honë, Gruzë Gjavitit tha, na, po dollëm djollin ana, se djollin më që me morë. Ana djollin, tha, ju nuk mu i djollin mjë, o, të shkojnë e t'i kanë. Thash, aty ka posë. Ana djollin, se na, dollëm, edhe ta një najna dollë për jetë ujt, e na shku mas shpijës aty, e na shku të një shpijë atje, ka thirë lumja, qërte qërte, tha, ka ndodhë, qërte, do një, nuk, ta një, tha ko që i ko gjollë, ati me shku mi pështu. Ju keni thirë dikën tjetër për marrë me ndihmu. Po, një shpi tjetër. Tha që ko gjollë, ati me pështu. Tha, dhejrë sa ta, ati me nejqen që i me shku aty, ta një vishë na e pomë, se shpija o dëke që i kallën. Tane ata i kanë kollë dy herë, se kanë mënu, kejtë gjurë, mi shdu. Mi kollë, mi morë e ishnat edhe mi shdu këtë. Masau kërë që ka ndodhë. Jo e përmendit, Leutrim, që edhe ka që vjetë pas asaj që e keni përjetu, ende her pas here ju duket si kur e ndjeni arumën e gjakut, që e keni përjetu në atë ku. Gjithë kur të kujtej, që e është shumë faktu se edhe lumnia që është e mbjetu une, po